GKKO i kërkon SPAK-u të ushtrojë ndjekje penale dhe për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqan dhe ish-ministrin e financave Shkëlqim Cani në lidhje me koncesionin e sterilizimit. Në dosjet e dorëzuara në SPAK ndodhi edhe përplasja e parë mes prokurorisë së posaçme dhe GKKO-s, e cila ka miratuar dhe ka sugjeruar ushtrim të ndjekjes penale edhe për 6 zyrtar, mes tyre edhe për ish-ministrat Ilir Beqa dhe Shkëlqim Cani, por SPAK nuk ka dorëzuar ende një mas të dytë. Ish-ministri Cani pas dëshmisë në SPAK për koncesionin e sterilizimit, tha se është thirrur si një person që ka dijeni për çështjen. Unë nuk jam ministri që kam kryer pagesat. Se kur ka filluar koncesioni, unë jam larguar nga detyra. Kështu që tani unë nuk e di se si ma bën i lidhjen dot për... A keni qënë dakord, pra, zëtë? Po edhe njerë më dhe e thash pra po tash, pse më pyes një 10 herë për atë. Janë plotësuar kërkesat si pas ligjit dhe natyrshëm që do jeni dakord. Keni dijeni që legislacionin fuqi të dënon deri penalisht në rast se ju veproni ose nuk veproni në përputhje me ligjin. Shumë faleminderit. Pra në qoftë se unë, nuk dyshoj për gjë. Unë them që në qoftë se plotësohet dokumentacioni, unë jam i detyruar të zbatoj ligjin. Për herë të parë gjykata urdhëron inspektoratin e lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive dhe konfliktit të interesave që të marrë masë të shpatë të pavleshme kontratën e sterilizimit, sepse sipas gjykatës është ndërmarrë në konflikt të hapur interesi. Përderisa biznesmeni Ilir Rapaj ka njohje me ish-zëvendës ministrin e shëndetësisë Lodian Riepaj dhe ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqajn. GKKO vendosi masën e arrest më burg për ish-zëvendës ministrin e shëndetësisë Lodian Riepaj, i akuzuar për shpërdorim detyre, dhe Ilir Rapani i akuzuar për mashtrim me pasoja të rënda për koncesionin e sterilizimit.